Zona e rashbullit në Durrës prej vitesh nuk një asnjë investim, por kjo qasje do të ndryshoj pas 21 qershorit. Garancia për këtë është dhënë nga kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako, i cili në kuadër të turit elektoral ishte në këtë zonë ku u njeh nga afër me shqetësimet e banorve. Dako kishte edhe premtime konkrete për banorët e kësaj zone, e cila theksoi ai do të njohë investime të shumta në infrastrukturë. Ne jemi dëshmitar që ka probleme të mëdha të infrastrukturës në të gjithë komunën tuaj. Në muajin e nash kurt do të fillojë nga puna për ta bërë një rrugë me parametrat normal siç kërkohet. Pra me asfaltim, me trotuar, ndriçim, gjelbrim. Puna e parë janë kanalet kullues në të gjithë bashkinë e re. Janë afro 240 km kanal. Motej, kandidati Aleancës për Shqipërinë Evropiane, premtoi dhe zgjidhjen e problemit të furnizimit me ujë të pishëm për rashbullin. Bujësia është e vetmja mundësi së bashku me turizmin, e cila mund t'i japi zhvillim ekonomisë lokale. Modelin e Durrësit duam ta transferojmë në të gjithë zonën e re, në të gjithë bashkinë e re që krijohet në Durrës.